në stafi me la gjurë, nuk janë si rende në falë, nuk janë në kështë të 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 Nu se punon për për në për për ligje e ka thonë që të politik. Që edhe të punësuar, ka thonë. A mund të veqenë edhe, sigurem, o është të punësuar në RTK. Të punësuar, e të nuk thatë pozika. Që të e kemë edhe në dilemë, në cërë. A të reftuajmë, zotrinë, në fjallë, reftuajmë, i të regojmë që nuk mund të jetë antarë i kordit eventualisht nëse i mërë votat, ose njëri antarë duhet t'ja tërheqen nga radio televizion edhe e të qarojna. Po në fakt, ishtë dasht me e di, dhe më thëmë... Jo, jo, ideja është që... Në momentin po, po në... Në fakt, për ndërhyrin kretuar. Ideja është që droja ime vetëm është që në momentin kur këta aplikojnë e kam parasysh komplet kushtëzimit e dispozitave ligjit për të kanë. Dhe në qovë se ne tash i pranojmë disa kandidat të cilet me gjithat e rezikojnë ndo njërë nga dispozitat, në kuptën që gjithë kusht tjetër e cili ka mendu që është e pamundur të aplikoj sepse kanë ekzistu këto rrethana, nuk ka apliku. Dhe normalisht kriteret e aplikimit dhe në përgjithësi procedura dhe kriteret ligjore duhet të vlejnë në momentin e aplikimit. Dhe krej droja është që të tjetë që se kanë ditë, dhe me thonë që Dhe më thonë si të aplikohet për antarët e të bordit të rrëtë, pajtojnë plëtsisht me ty, se do të ligje për e të keni më thonë së individi që plëtsën kusët dhe kriterit e para para me leqë të aplikohet për antarët e bordit të rrëtë. Më thonë, parë pra kështë mirë e kitë, më thonë, nësë është zva ku pjesën elementarë të legislacionet, ku kanë ditë danë duhet me, ose ku pretendan me qenë duhet me ditë. Në basë të një në njështë gjartë të ligjit për e të kanë, kusë duhet për aplikim janë të paracitore të nevje. Ideja është, na kemi pasë shumë aplikime dhe njënën prej zgjidhjeve që kemi ofruar në këtë komision ka qenë pikrisht kjo dëgjimi një e-mail të gjithë kandidatëve dhe rikonfirmimi asaj që nuk ka konflikt interesi. Ta shumë mendoj, edhe para kësaj ka qenë dokumenti që është dashur në kryesu. Para prakisht se cili kandidat do të luaj me pas parasysh këtë dokument, edhe në momentin që ata kanë deklaru që nuk kanë konflikt interesi, tërë ajo duhet merët si para kusht për ftesë në intervistim apo jo, sepse ne asë njerë nuk e paragjykojmë rezultatin final. Ajo mundet mu pranu, po edhe në momentin që pranohet, nuk i plëtson kriterit në basta të konkursi që ne e kemi shkallë, që që cila është ideja që t'i përjashtojmë disa, që i shkelin atje pikat e konkursit, e disa të tjerë të iftojnë në intervjistë. Unë personalisht, jam që mas me ftu në intervjistë personat dhe cilë nuk i plëtsojnë kriterët e konkursit. Kemë të ndohë strikt me i qëndru besnik kriterëve të konkursit edhe ju kësha lukë që me i respektu për të gjithë kandidatë nëse. Vazhdojmë atëherë me besnik Aleo, po ashtu pretendon që nuk është këllë ligjën për e të kënë, sepse nuk mbaj post për lek. Bazuar në statutin e QKM5, një një trama etika në organizimi këshilë dhe tush, pra antarët e bordit të qërëves regulohet në regulore të veçanë brenda QKM5. Si pas regulore se mbashme që kanë nga këshilë dhe tush, po regulore atë rejvanë gati kushu atë. Me të apajmë në të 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 Kjo është pozitë, shëtë për bugjetë dhe financa me automatizim e më dhe antarë i bordit që përvesë. Po nuk marë pak shtesi antarë i bordit, për është në përshkim në direktyra këtë punën se shekët për bugjetë dhe financa si pas sistematizimi për që përvesë. Gjithashtu antarë të bordit që përvesë në kërë përvesë në projtore i komunës, apo nga të kusht tjetën nga jashtë, por është regulluar me regulluar të mbanë shumë të që përvesë. Jo,
Jo, edhe na nuk kemi kuptuar mendimin. Ai diu ta dashur. Ne kemi ndërtuar. Deri ku mendova, kërkoj falje, mendova që është qetësia dhe nuk është. Është qetësia. Besnik Aleu. Para qëta ankesë që mund tëftohet, përshkak se statuti që këmë pes, edhe organizimi të i këshilit drejtus, pra antarët bordit dhe që përmesë regulohet me regulohet e veçan dhe nuk e mrohen. Më thonë, kjo është aty si pas pozitës që ka shef për buxhet dhe financa. Në që këmë fe, unë e më kuptat me automatizem është antarë i bordit dhe që këmë pes. Ku thekson po ashtu vetë që nuk merr pak shtesë antar i bordit, por është në përshkrimin e detyrave të punës së shefit për buxhet dhe financa si pas sistematizimit të ÇKMF-s apo organizimit të mbrëmshëm saj. Gjithashtu antar të bordit të ÇKMF-s nuk i emëron kryetari i komunës apo nga dikush tjetër nga jashtë, por është rregulluar me rregullore të mbrëmshme. Jo, është në bazë depozitës. Që e kam... Të kështë duhet një emru për ta në për... Jo, ama, është në bazë... Të më thonë në bazë depozita, këta. Është këshill drejtu që është në bazë depozita. La automatizëm, pozita e që është në... Të më thonë nuk e mnohen nga kërëtore komunë. Sëpse në jetë dite kemë pas interpretimin që e mnohen nga kërëtore komunë. Si pas kësaj, ka të drejtë. Ka të drejtë, sepse këta të kënë regulore arbanshme, dhe më thonë këshili drejtus, përbëhet prej 7 antarve. Drejtori ekzekutiv, zarës drejtori, krye shefi, krye infirmeria, vëllëhetësi i shërbimit administratës, vëllëhetësi i shërbimit financiarë dhe vëllëhetësi i shërbimit stomatologjik. Atëherë eftojmë zotrinë e fjallë, fandje e tërë kujtesin. E ndërruar zonja Heta, është Seferi, kolonel Seferi Sufi, në arsytimin pëse nuk i ka përmbush kriteret, ose dokumentacionin, ka përkëtuar se ka qenë shumë mizan me punët e ministris dhe të ministrit. Faleminderit, afati ka qenë, një kemë dhonë edhe mundësi i shtesë, kemi kryu edhe mundësi tjera, kemi edhe në gati 10 ditë të kthejnë të gjitha përgjigjet, në vjen keq kjo vlen edhe për ata të tjerë që janë përjashtuar. E jupi, e jup gojnozi. Veç ta lexoj dorësh arsytimin. Në dokumentacionin që unë kam dërzuar, certifikata ime lindjes ishte me vjetër se 6 muaj, dhe kjo rrezikon suspendimin tim në konkurrimin e mëtejmë. Nga administrata e kuvendit u tha se më kanë shkruar ime, për të më kërkuar që të dërgoj një certifikat tjetër me të rejnë, në fakt ju ka shkruar administrata e kuvendit, unë nuk kam pranuar ndë një email, mund të dhe mos të ketë pranuar, që është që e ka pas certifikatin një me të vjetër, se 6 muaj. Nuk jemi që? Nuk jemi ministrija të punës, në shkollit e më si e ka dërgju një që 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 si e Problemi këtu është që kemi vendosë si komision me gjithat mi a dhonë edhe një mundësi tjetër dhe i është dërgu e-maili për administratës për një mundësi tjetër të ridërzimit të certifikatës për disu. Me mi prapi më që këti e-mail se ka parë. Dërsa po të që administrata e ka pasi dhe numrin e telefonit, është shumë, duke të mirë po e kanë kontaktu vetëm për mes e-mailit dhe se zga për kjo kjarë që jetimi. Që na duke vendosë tash, në që se marim për të mirëqin faktin që se ka pranu e-mailin ose jo,
Mirë po, kjo ka qenë situata, kemi vendosur si komision me ofruar dhe një mundësi tjetër, po justifikimi është që se kom pranu i mailin e administratës për këtë mundësi të dy. A mundur si kjo e ka shkru gjithë, kështu që nëse e ka shkru, nëse kjo e ka shkru, nëse kjo e ka dërgu i mail, dhe po i thoni që gjykata e ligjes është 3 vjetër se 6 muaj, në pas të një momentin e notifikimit, kjo e ka po edhe e ka sill që gjykata në jo, vetëm mas për jashtimin tonë. Mas për jashtimin tonë, mi e kuki po pretendon që nuk e ka marrë e-mailin dhe ka mundësi që se ka marrë, a i përshkruan që i ka shkruan spam. Dhe dhe se ka sjell ta shumë, dhe besoj që a i problem është e kërni. Veç në raport me kriteret e tjera të konkursit, dhe më thonë kjo është definitivisht teknike dhe nëse vërtet ekziston një minimum gjas që ai mos më pranu një email të tillë, po duket pak e padrejt me përjashtu prej proces. Qështë do qoftë, edhe unë jam për me ftu për shkak se është veç certifikat edhe me intervistu. Po tash ju vendos. Edhe unë jam për me ftu për kandidat për shkak se është arsyetuar që nuk i ka ardhur emaila, na duhet t'i dhonë një mundësi patjetër. Kjo është vetëm se nuk i ka ardhur emaila, se jam i sigurt që e ke shkruar si çu ka dorëzu tash edhe e kish dorëzu edhe më herët. Këtu, a kryetar është që pak një problematikë që na i kemi përjashtu nga konkursi edhe shumë kandidatë të tjetë të cilët nuk i kanë sjellë dokumentet bazike, si certifikata e lindjes, për shembull, referencat, të cilët natyrisht nuk na kanë shkruar ndërkohë email si zoti Gojnovci, do të thotë, të cilët nuk kanë kërkuar arsyetim ose nuk kanë kërkuar nga komisioni që të merret në konsiderat që të ftohen në komision, do të thotë. Por kriteret për jashtëse kanë ekzistuar për ty se për formalitetet të tilla dhe për kandidat tjerë. Unë, parimisht nëse komisioni vendus, nuk kam ndonjë amendje që të aftojmë zotin Gojnovci, nëse nuk i hymë, po e them, në hak atyre kandidatve tjerë, cilët nuk e kanë sjellë një certifikat lindjes, që është një dokument bazik, dhe një referencë e ne kemi përjashtu prej konkursit. Ta sjarojmë që kjo zotri ju e ka sjell që të vipatë në gjenjës, në përshka rejtë me pretendu si se ka sjell, kër e ka sjell. Vetëm ta përfundojmë, në ta përfundojmë, se që të kuptohem e një. Dhe kër e ka sjell zotri ju, administrata e kuvendit e ka brejt që është i ka dalë a fatë, konfirmoj e posë se ju, ashtë ashtë. Dhe në momenti kër e këni vrejt ju që i ka dalë a fatë, asaj certifikate, ju i keni shku një email dhe i keni thënë që që saj certifikate i ka dalë a fatë. Zotëri ju ta shpëhot që atë email në se këmë pranu. Por në moment kër e ka pa diskutimi që është përjashtu për shkak të dalë sa fatit, a e ka shkru një email dhe thotë ja ku është sepse në i vëmarat shkres. Do nuk është për aty në që si ka përmbush kriteret, nuk është që i ka përmbush kriteret, dhe nuk është korrekte përjashtu. Falënderit. Me të vërtetë po na sjellni në pozitë qeshe. Edhe sepse po është e drejtë se të cilët pretendojnë në të drejtën e vetë, po ashtu si që potencialisht i kushtoj kolegëve të në nuk jemi as policia, as komun me marrë me këto evidentime. Jemi realist, me gjithë respektin, në të njëjtin email, zonja Mirjeta Heta që i ka tregu që në këtë adres e ke lanë se vinë tonë në të njëjtin e shpërgjigjër. Dhe më thonë, pas kërkesës, dhe më thonë dhe të jemi korrekt gjithë. Edhe me zbet vetën në sparit, po dhe me ata që na në ndëgjuj. Kjo mund tjetë konkluzioni që ata dhe Armeni, dhe më thonë, është një, aje ka qertifikatin, lindjes e ka të da në afati, faktikisht nuk është pa qertifikat lindjes. Po, kemë pas edhe rast tjerë që dhe fatë e mato prakisht se të rejë sufi, nështë ta ka pas rësit, nështë ta punizum një me ministri, po që nuk i ka sjell referencat. Ka mujtë me qenë në ushtrime, ka mujtë me qenë në fushë atje, po me ministri normal. Atëherë, kriterët dhe lejë për gjithë, me ndihim, unë mundam e qitë edhe në votë, po së përndoket shumë arsyshme, po nëse i kemë përashtu tjertë, mos ti me selektu edhe njerë listën për e fillinit. Dhe më dhëmë të jemi... Në të tjerë të kemë përashtu për arsyshme, po të tjera, në të arsyshme. Jo, po të arsyshme.
Referințele au fost certificate de lucrări care vin de ce am realist, asta nu se kisha për ashtu, në kuptimin që i ka tjera, ti ka në shtetësin, i ka që dhe që i ka dhe për zemë. Po, së është e ashtu, po. Vojnovci ashtu për e një personalisht në kuptimin intelektual, nuk besoj që nuk e din opozitën tonë dhe kriterë që janë në... Ok, për të tjetë kemi kërë ashtu, por edhe që këtë zëtëri ka bo anketë. Po, ata të tjerë po, tash na jemi tu fol për ankesa, jo për të tjerë. Të tjerë, pra... Pse nuk kanë bërë ankesa për shkak të certifikimit, por shkak të sigurisë? Është vërtet, pra i tjetë ndërta dhe që kanë dhe që transmitimin. Transmitimin... E ka të 2014-ës. Institucional që është korrekt. Nëse është një kriter që... Letra më të dhivu se nuk kanë sjellë dhe i kene prashtu. A më se i hekim prej kriterë, nëse... Sa është që një vërë që të lëtanë. Nëse e që një letra u të zhivim në referencë që janë esencial, certifikatë. Kriterë. Që është një kriterë që në kërë ku të ka sjellë. Ka sjellë. Dhe është nëse a e ka sjellë që të kërë ka sjellë. Ka sjellë. Ka sjellë. Ka sjellë. Dhe të më pajtojnë, teknikisht, në të tjetër si të. A se janë pasë, veç dy janë me certifikate një. Kryetar, tash, këtë komision ka vendosë disa standarde, për cilat ne unanimisht kemi marrë vendim që një pjesë e kandidatëve janë përjashtu për shkak të, po e them, dëshmive ose dokumentave që i ka pasë të skadumë. Nëse ky komision merr vendim që të kthehet zoti Gojnovci, për cilin nuk kam asnjë dilemë që i plotëson kriteret, e njohim pothuajse të gjithë. Unë jam që ta këthejme edhe Albanën, e cila e ka një dëshmë, edhe të tjerë, edhe të tjerë. Sot, nëse veç hym në raste individuale, atër nuk duhet ja ushtjelim të drejtën atyre kandidatëve që kanë dëshmi të vjetra të, po e them, certifikatave të lindjes, ose dëshmi që janë në nënhetime, që është e vjetër, t'i këthejmë gjithë. Po së mundemi sot vetëm zotin Gojnovcin ta këthejmë e të përjashtojmë ata që për cilit ne kemi marrë tashme një vendim, kryetar. Vazhdojmë, atëherë nëse do ne... E kemi ngrit standarden me kërkesën e shoqërisë civile dhe të media që t'jemi transparent dhe t'jemi të sakt në ato që përbojmë. Kështu që une nuk jam për ndryshim të kriterë, dhe thonë drejten, është kush do që do t'ishte, edhe unë i besoj administrasët sekurandit për dërgimin e e-mailit. Ashtu si që janë përgjigjur vjetrat e tjerë, ka mujtë të përgjigjet edhe personin e fjallë ose personat në fjallë. Edhe për këto qashtë që për ne, edhe për mu, personalisht është pura o teknike, po si të që tjetë është pjese e kriterit. Ashtu, më thonë duhet, kemi pak konsiderat për vetë vetën edhe për të gjithë të tjetë, edhe ko gja kemi marë kohë dhe energji për me selektu listën. Së të që tjetë unë e respektoj vullnetin e juaj, mund ta hedhim edhe në votë, po nuk kem nevoj nëse kemi krijuar vetë praktikat para prape, cilat e kemi respektu strikt pjesën e konkurimit. Më falë, kryetar, një element jemi të e haru që i kemi kriju standardet, është e vërtet, por ne gjithashtu kemi vendosë si komision ti ja kja jo apë një mundësi të dytë kandidatëve. Ta, shka ka ndonë rastin konkret? Jo, të dytë, si jo kemi dhonë.
disa kandidatëve i kemi dërguar e-mail. Të tretë jo, se të dytë po, më fal. Po sa, kërkoj falje. Kështu që ajo që ka ndodhur ka qenë se disa nga ata nuk kanë dërguar fare, disa nga ata kanë dërguar, por megjithatë si kanë përmbush kriteret edhe pas sqarimit. Rasti konkret po thotë që nuk e kanë pranuar e-mailin. Rasti konkret. Tash, propozimi im është ky. Jo për mi ullë standardet, por kështu, në qofë se ne vlerësojmë që duhet ta bëjmë një diferencim, që të kthejmë ndoshta dy hapa mbrapa, nuk jam e pajtimi që përna ndodhe këto sande, po ja që përna ndodhe, po në qofë se ne themi që në qofë se ekziston edhe mundësia 1% që ky nuk e ka pranu e-mailin, atër e kemi një farë mundësie që po i hymë në hak personës, sepse e kemi pas edhe numre e telefonit dhe nuk e kemi thirë, për me konfirmu nëse e ka pa e-mailin. Por, në qoftë se vendosim që një personit ja japim një mundësi të vijë me gjithë se ka dërzu një dokument me afat të skadum, unë jam që se cilit personi cili ka dërzu dokumente me afat të skaduar, që ja japim mundësi me ardhë. O, i këthejmë të gjithë, ama nuk po flasë për rastet që nuk kanë dërzu fare dokument. Vetë për skadime po flasë. Do thotë, ajo është lloj tjetër i papërgjegjësisë karshi konkursit. Po flasë vetëm për rastet që e kanë dërzu dokumentin, por dokumenti ka qenë pa afat. Në qoftë se këthejmë të dimë, Vojnovci, vlerësoj që duhet ta kthejmë çdo kandidat i cili ka dorëzuar dokumente me afat të skaduar. Dhe i kemi përjashtuar për këtë arsye. Sipas kësaj po i vjen mundësinë 4-të më dhon edhe me një shkrejes. Do të thotë të disa për ty në që mund të jenë. Po, të rrëqëm i ndërgjës nëse se vim. Dy kandidat. Referenca skadencë. Që kanë dërzu dokument me afat të skaduar. Një historia që kanë dërzu dy personat tona, ta dy e fari më shtimi okej. Që e vjetën të ojmë, në një minut në atë në ku. Nëse se sjellin, është që shtë tjeli. Dhe më tonë ftohen për intervjist e jupi, edhe Albana, po Albana duhet ta sjell certifikatën e re, nëse dënë për me vazhdu të utje. Nëse se sjell, në intervjist, jo të tjerë. Dire personalisht një me e-mail, shko nëse ka të më nëse ka të një kohë. Për ju pa atë një kohë, nëse. E më do të hajtë të kohë. A jemi okej, e kemi edhe një anketë, edhe një shkrejtë faktikisht, kjo nuk është asë anketë, dhe të më shkrejtë. Po më nëna mja që lua me për këtë i sotë muna, po ka qenë për informim që edhe kësa e zonjes Staletovi është Tanja, Vlavi punën në rrët e këtë dy. Këtu që këtë njëjë dhe më thonë me... Masë vendazohëm për të këmaj në rrët e këtë gjithë. Më thonë kërë ka shprejka dhe shprejnë që nuk vjena, po? Vjena, po? Ative që jepe, do më zonë në bazë e ligjë, në s'ke drejtë, në shpegjim e shumë të amës. Si më shkëmë të dhe në po, në ashtë ligjë. Po të dhe me në po zvalë dhe në të në po se ka tjera la po kështë. Po, në të shkëmë të dhe në të shkëmë të pëshë. Bime në po zvalë në intervju. Po se kemë të tjera la. Që ka të bërë në ashtë ka po zvalë? Qëte, qëte? Dime në po zvalë në intervju. Ne, ne, s'ka të që
Nëse vendosim i afru mundësin me dhënë dorëheqje, është pak adhe në momentin aplikimit në dushme pas për asyshë kriteri në zhore. Dhe na dhe këtu jemi të bo, jemi pak ma zamër gjonës. Jo, këto janë në regullë kriterit shumë në kuanë gjithë shka e kjoarë, të tani mazanemi se zanë zmerë është. Na jemi kemi të sakë të mirë. Jemi duke ngritë të ndërtu standart që lartë që është. Kreta, me qëpë se... Atërë ku ishte zërë e pak ma jullë të ishte. Po, veç më nësishtë, po dhe se jullë, jam të imi shtirë të bërë. Po që kam ishte shkanë, nështë apë shka këtë opinionit është mirë me... Ka të drejtuar, sa përshka këtë opinionit, dhe të media dhe është mirë me... Unë, da, sa qka ki për Birullin? Jo, veç të ledzojë me ankesën, në qaj mikrofonin. Kushtemi këtë ankesat nami nga ankesat... Po, shkanë, nëse mi shkurë, shkanë, nëse mi shkurë, Në kemë pas dy antarë që në përashtu që i përkasin komunitetet pakic, përshkak se antarët nga komunitetet pakic janë të zgjedhur në bordin e RTK-s. Kjo është e parë. Dhe për këtë arsye, komisioni ka vendosë që mos teftohen në intervistë. Nuk ka vend. Dhe më thonë shkurt kështu, si pas darjes e pozita të komunitetër që jetojnë në Kosovë, duke në nënkuptu shumicën dhe pakicën, që përbëhet për i shqiptarve dhe të tjerve. Gjus ekstra komuniteti serbë që janë në garë për të zgjedhë. Dhe thonë, kjo është arsyja. E të tërës, du tri kajtë të ru vetëm si turk? Dy probleme. Nuk mundet me deklaru ndryshë? Po, dhe? Dy probleme në të temi njëve një. Sepse kjo pretendon që thot papuja për nëminimin e 8 antarëve të bordet të radio-televizionit të Kosovës nga komuniteti shqiptar ka qenë në kundërshtim me ligjin, dhe më thonë kjo konteston vetë konkursin. Pasi që në titull cekët këtë komuniteti për të cilën hapet konkursin. Se nga për të shqiptar. Dhe më thonë nuk kemi qka adhe në gjithë respektin, po kështu është gjendja. Po. Unë vishë një pasharëci e kom që më përgjithsi në momentet kër ligjet për referohë në kvota dhe pëthuet së pak, unë e për i marim si maksimum, dhe më thëmë për i marim si tavan. Realisht nuk të duhet ishte kështu. Edhe unë në fakt pajtohem, e ndajmë në fakt mendimin që në qovë se konkursi është referu edhe në komunitetin shqiptar, ka gjasa që është shkej ligjit, sepse ligjit thëtë së pak ku ka që antarë, nuk thëtë ka që antarë dhe me marë si decidive që nuk uzojnë me aplikut të tjerë të thëtë minoriteteve jo shumisë në Kosovë. Kështë që është një pytje kogja elementare që përshtrohet këto, kur ne po i përjashtojmë minoritetet si pjesë e 8 shës që kemi me emru tash, mos jime duke vepruhën dhe leqëm, e para e dyta, a nuk kupton kjo që edhe kvota për barazi gjinore është maksimum. Dhe më thamë, kjo du të më patë në këtë perspektive dhe në këtë interpretim. Normalisht, kuotat janë aty për të siguruar përfacim minimal, jo maksimal. Kështu që duhet ta mendojmë këtë situatë. Në fakt, jemi në një matë pozicion për momentin, sepse konkursi vetë se ka qenë me referim të komunitetit shqiptar,
Ky konkurs është bazuar në praktikat e mëhershme të radio-televizionit të Kosovës, kur e kanë interpretuar ligjin si till. Pak e kemi një situatë koklavitën si komision, sepse kjo nënkupton që dikush mundet nesër mua anku që në qofë se unë e kisha ditë që e ka mundësin me apliku edhe pse a minoritet, kisha apliku nëse se kisha pa referencën shqiptarë në konkurs. Por parimisht, mu pëndu kësë është që është jetë jo bash e litëshme që të përjashtohen për shkak të kvotës. Faleminderit kryetare, edhe respektoj këtë qasjen tënde liberale, po sakt edhe qartë, sakt edhe qartë e tëtë ligji. Edhe atje ku të shkonin në kuvend, kërkojmë falje, atje ku të shkonin në kuvend, lista për të votuar për komunitet është e veçantë. Do më thonë, nuk kemi nëj dilema, nuk kemi nëj dilema, sepse edhe kur votohet, votohet ndaraz për komunitetin dhe ata garojnë njëri me tjetërin, nuk garojnë me shumicën. Ma nuk vinë garë me shqiptate, unë e visë po thama është në regullë, që ka kemi botë, vazhdojnë shumë rrë. Po, po. Kjo është një debat që ndërë shtajtë. Është debat që së vishë pëse ka ndohë në zëndjetë, së shumë falë që është në regullë. Vazhdojnë, birodën u kry, atëherë Albana dhe Jupi dhe të tohen me qetifikat me afat. Edhe të shtypë në kështu vëdurë, po t'hinë për derën. Po. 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 Atëherë kemi edhe një, nëse keni marrë një email. Administrata e ka pyetur Radiotelevizionin e Kosovës lidhur me kandidatën numër ndor 43 Edlira Çefalia, për të cilën komisioni ka kërkuar që të konstatohet se deri kur ka qenë angazhuar në Radiotelevizionin e Kosovës. Sipas përgjigjes së RTK-s, bazuar në kërkesën juaj, ju njoftojmë se zonja Edlira Çefalia ka qenë angazhuar në cilësinë e bashkëpunëtores profesionale me kontratë për bashkëpunim programor deri me 30/6/2021. Me respekt, administrata e RTK-s. Tash bashkëpunim programor, sipas përgjigjes që RTK ka dërguar, zonja Edlira Çefalia, duke marrë për bazë nënën 27 paragrafin 1.6, ku thuhet, tojza, po hapje tojza, ka interes financiar të drejt për drejt, ose përfaqëson këtë interes, presje, punon, ose ka punuar në ndonjë transmetues në punët e telekomunikimit, ose të transmetimit, dhe në RTK në 2 vitet e fundit. Mbyllë tojza. Kjo punë nuk hen, kjo hen bashkë. Bashkëpunim programor. Kjo pjesa të një qëshurë. Ministra nuk ka interes tash. Duhet më analizun në mështetë të tjetë. Për 2 vitet e fundit, thë. Tash që kjo bashkëpunimi programor... Po nana se ka punuar. Po tash, qëfar biznisë, është telekomunikimi, jo, edhe në RTK, edhe në RTK në 2 vitet e fundit. Nëse së punë, nëse është angazhim si programor, RTK, për shkak të transparencës, që shë jë e bishëm pima, ha? Në shë vitë, në shë vitë, në shë vitë, atëherë ftohet edhe kjellë zonja për intervjist. Vazhdoj. Më veç pak se, që ato shkëna me në këtimi se, shka po vazhdoj, ato të shonë, po dhe veç pak se, ju po, dhe mune, dhe se ka nësi për transkripsi, që bojmë gjitha bisedat, jo, pas taj, që në është mune, se është shumë të gjatë sensitive që... Ne kemë kërku, dhe të po e përsërisim edhe njerë, pra, se me ndova që u kuptumë, se po harrojmë se si kemi edhe na krejtërët e të persona që aplikojnë, shumë e qartë edhe neve me na u përzije. Apo të gjojmë, se përshkak masivimin këtë nivel të diskutimit. Herë në fundit, komisioni pas selektimit të listës ka pas dilem për numërin rëndor 23. Komisioni ka kërkuar
që të konstatohet angazhimi në radio-televizionin e Kosovës. Sakt. Sipas përgjigjes që RTK ka dërguar, thotë që zonja ka qenë angazhuar në cilësinë e bashkëpunëtores profesionale me kontratë për bashkëpunim programuar deri në 36/2021. Do më thonë është me kontratë për bashkëpunim programuar. Provizionet ligjore thotë kështu, neni 27, paragrafi 1.6, për e lexoj, dhe gjënë me mendje, ka interes financiar të drejt për drejt, ose përfaqëson këtë interes, presje, punon, ose ka punuar në ndonjë transmitus në punët e telekomunikimit, ose të transmitimit dhe në RTK në 2 vitet e fundit. Po, atëherë kjo është interesi për drejt për drejt financiar, mund të akumulloj që po është fallet e misionit, ka pas... Dhe shtë të ndëgjojmë se është në dojë që të gjatë në rritore të misionit për budgetit. Po, për informatë të gjatë një kolegë për opinionit, për informatë të gjatë një misionit, për informatë të gjatë një opinionit. Së gjatë unë edhe, për e vazhdoj e opinionit. Këtë të më është mirë që të kuptohemi, është mirë që të dëgjohemi. Dhe të këj programi është lira i referohet programi Parota, që në basë të raporti financiari, që ne i kemi pashtu, është një pejaktive programeve të financiari që ka qenë e pagume nga RTK në minimum 2 vitit e fundi. Edhe raporti në fundi financiar kështu e kemi. Kështu që në rrasë e kjo interpretohet si interes financiar, atër në mendoj që kjo është e definuar qalë. Nëse jemi të interpretu strikt dispozitat, së ndëmë thonë për para, kom veç në 27, komplet pa nashkale që ka do tjetër. Jo s'ki pjetë është... Informata që i kemi marë për e të kësë kanë qenë që në qërshor ka përfundu kjo marrëdhënie bashkëpunimit jashtë. Do thotë, në ne kjo nuk është kontrat pune. Nuk kemi marrëdhënie të punësimit, do shtu që me një hetë përjashtohet që ështëja e ka punuar në RTK. Në ndy, interesi financiar ka përfundu në qershor të vitit 2021. Dhe të cupo thët ka, jo ka pasur në 2000 e fundit. Dhe nëse themi ka interes financiar, për dirisa është përmbyllë në qershor, i bjen që nuk ka për momentin interes financiar. Si dhe pjesa e punësimit për mendimin tim, nuk bjen në rastin konkret. Rrëdhëmisht pyetja ime ishte, a kemi informata qëfar biznesi ka kjo në medit, apo hin të paktën të kjo pjesa a transmitus punën të telekomunikimit ose të transmitimit? Sepse kjo përmendimin tim nëse hyndi ku mundet me një këtu, për jo të interesi financiar, dhe jo të dy vitet e fundit e punësuarve të ka. Në qovë se do të vazhdojnë të emisionit, tek sa flasim, absolutisht do të hyndet e 1.6. Po për dirisa është përmbyllë në qërshor, nuk po mundet me... Nuk e di a ju interpretuar qëka të tëtë për interes financiar. Në RTK e 20% programit e subkontraktor dhe programit e tjerë. Dhe në mizën e përfituzë, nga 20% është kështu edhe mila që pariju. Pitë, të më kështë interesi financiar, nëse mund edhe nëse ka, edhe në raportin e fundit financiar, në në kam këtë shifër të interesi financiar. Vështë kuptohemi drejtë se, da juristat të shojmë norme ndryshe, ju ekonomistat të shenit të pjesa të misionale. Nuk ka dhe shë interpretuar. Jo, në kretar, është një asë përshë. Në kretarja ka kërku që sarë në fjallet. Jo, one veç e kam një propozim shumë konkret. Menej që përgjatë gjithë këti procesi kemi pas disa pak jartësi, dhe është tjegër me rëndësi që me pas zyrën ligjore, ose një përvajsu së zyrës ligjore të kuvendit, këto me neve, për më nëndihmu ne interpretim të më thonë që të pjesve të ndryshme që kena mendime të ndryshme. Për me thjesht su. Po, okej. Duhet me të kuna si komision që me pas ti kanë tri zyrës ligjore që kërkesa që i kemi ose pakjartësi që i kemi mi pas, edhe nëse nuk mund me nga këthy përgjigje aty për aty së paku mi marë përsi për të më thonë për më nga banë një përgjigje përshka që kemi shumë diskutime rreth që është të se interpretime gjithon të njëmë të saktime propozimi e më, është është vetëm analizu për në tonë se si komisor Kryetari, unë më dojë se gruja ka punu praktikisht part-time për një punë. Edhe tash do me thonë, nuk ka as interes financiar në moment kur ka apliku, as kur gjo, unë mendoj se nuk ka qenë pjesë, do me thonë, është profesionalist jashtë
Është në raportet financiare që ne i pranojmë. Në raportet financiare që ne i pranojmë, marrëveshja bashkëpunimit është RTK-ja, kur e ndon hapësirën, 20% programit ja u dedikon subkontraktorëve. Dhe në mesin e subkontraktorëve është po ashtu edhe e lira. Tash, a ka interes? Unë besoj që po, ka interes financiare. Edhe potencialisht, një farmyre ndikon edhe vendim se bordet të nuk jenë i lirë nga punëtorët dhe nga kontraktorët. Edhe kjo është mendimi jenë. Unë së përdu me, do me thonë, kretë çështja është këto. Nëse na interpretojmë edhe interesin financiar si diçka që kanë ndodhur dy vitet e fundit, absolutisht me sy mbyllur kjo është adversu që hynë në kuadrë kësaj dispozite. Po na këtu pikimi dy elemente, do të ka në momentin e aplikimit dhe teksa flasim, interes financiar. Në qoftë se kjo është antare e bordit, asë nuk guxoj me folë për atë emision, e atë bashkëpunim, e atë interes financiar. Do më thënë nuk diskutohet pasaj mundësia që keme vazhdu me emisionet e veta. Do të teksa flasim, për shkak që është përbëllu qëshur, unë dërsoj që nuk ka interes financiar. Edhe tek pjesa e punës, lloji marrëveshjes së bashkëpunimit, do thotë punon kur themi është vetëm kontratë pune. Punon është marrëdhënie pune. Do të thotë në këtë moment kontrata mbi vepër, kontrata për shërbime është bashkëpunim i jashtëm, por nuk është punë. Ky është do thotë interpretimin, pra po them ju vendosni shumica, e hedhim vot, nuk është problem, por të ke i detyruar të zonjës ose sajnë shumë atë vlatë voqe. Edhe aktualisht. Po mundu me e sjaru në ato. E kjo informacion ta është ndronë në sistemi? Po, basi informacion që një kemi, që na i ka dërgu RTK-ja. RTK-ja i dërgon të raportit në bazë 3 mujore. Ka interes financiar, tash a është e saktë 100% mund ta verifikojmë RTK-ja? Tash kjo e ndronë. Falj, po kjo e ndronë diskutimin. Kjo e ndryshon diskutimin, sepse në momentin që RTK-ja ndihë ka borgë, këtu kemi tash interes financiar. Njërë mundet më sëpëta këtë i borgje në 10 jetë, s'ki qenë më... O, na e mi të fujtë për këntire, Arme. Ta shkja mu ma ndryshon për e diskutime. Nëse e ndi ka borgë, shumë ma ndryshon diskutime. A mundemi i administrata e RTK-s, pytë në RTK-n, banim ma të shua dhe mund në komision për budget, që ta këpërëm që ta për ju përgjigjë në sakt dhe ndershëm, si që nuk kanë përgjigjë dhe mund. Edhe pas taj ta marë një vend. Jo, për kërkoj falë, s'ka nevojna me bo, vodan, na mundem më marë informacione ku pajtona me nënkretarën e kuvendit që ta mundem edhe një interpretej për i zyres ligjore, dhe i sa na mundem me vazhdu procesin, mes me hynë hak, mes me hynë hak as kujt, e marim, ka interes, nuk ka interes. Dhe më thonë, ne kem të terminologjia, për mes me pas as na me vetë vetën dyshime, e bojmë një kërkes, ne interpretojnë e t'lutëm edhe njenin fjallë, edhe dispozitën, por edhe one përpajtona me kolegën, kërkojnë informacione të t'lota nga RTK. Dhe më thonë, kohën, njërën, qka janë kontratat për bashkëpunim programor, dhe më thonë, ashtë kjo që hinë në këtë pjesën, si kur t'ishtë në punë 20% që e apet, dhe cilë është interesi financiar aktual ose në të kalume në dy vitet e kalume. Dhe më thonë, rika tërbyti edhe... Që sigurohemi që përna përgjigje një e të RTK-ja, sigur ju ashtu... Jo, heqë, përgjigje dryshe. Së dhe si qile komisur për bëgjet. Ne kemi që të dorë financiare të RTK-s ashtu si që raportojnë ata, përshirë dhe numën e punëtorëve që përfitojnë, se cili punëtorë që përfitojnë, se cili kontraktor që përfitojnë. Që të sigurohemi që ata po përgjigje sak, ju lutëm si si edhe komisionë për bëgjet. Mos pojmë tema nëse tash po do këtë bakë e po arsyshme. Se mi pas të informacione, edhe borgje, të këshëm të i të fajtë.
Bande shumë atëherë kaloj me bikën në bytë. Kërkoj falë se, po është e natyrshme që kjo pikë. Kaloj, njës dhe saktimin e data për intervistim. Je pe aqshiu i kalendar, po mdo këtë pas këne ide. Jo, që si da me pas shumë vejtë, që me pas para vetës. Atëherë, neve na duhet prezenta e kolegët deputet me fillua, më thonë intervistimin, sepse në përkriteret ato e mi pajtua nuk ka nevoj me përsërit. Kushtet e intervistimit, kriteret e intervistimit, tëftuarit, për cilin e intervista, dhe më thonë ajo është ka kryu, do të njoftohen të gjithë të ata që janë tëftu në intervist për mënyrën e intervistimit dhe të interesuar tjerë që e për cilin këtë proces, edhe shoqëria civile, por edhe mediat. Mediat e din pozicionin qëfar jo kemi thonë, gjatë intervistimit nuk lejohet për shkak të diskrecionit të kandidatëve, ka pas edhe diskutimet që tjenë të praneshme edhe mediat, por është pa që diçka pak ma e ngoshtë kuptimin e lanin sarsirës lje për të përgjigje. Kështu që kemë marrë dhe opinione edhe nga shoqëria civile, është thënë që e mirë është që mediat mos tjenë praniqme për shkak që të ardhen mundën me pas në një shkuatojnë këta tre bullizëm ose diçka tjetër. Mediat mirë për jo me një për hirtë procesit të përshot të shërë dhe deputet janë të një, atëherë për datat, njëni duhet vendosin datat, po është pak pështirë, në këmëtonë edhe njërë në fundet që t'i harmonizojmë gjitha oraret e deputetëve, i këshalu që burë të saktuajnë mos t'kemi probleme në intervistim, sepse duhet t'a ndërprejmë një deputeti cili nuk mërë pjesë, vetëm për një kandidat nuk mundet me nëtu të tjerët për shkak të disbalancit që mund të kryuat. Mund të ketë arsye shumë të personale, ato e shqyrtojmë, jemi këto kolegë dhe jemi vendim mars, mund të kendo një arsye që ne mund të apashqyrojmë intervistën e një kandidati, eventualisht nëse të kushka në urgjenë, sepse nuk mund në parashiku krejtë situatat, është normale, po mirë është që t'jemi gjatë gjithë kohës prezent. Sët, po të isë gjithë deputetet jenë braneshëm, të kolegë më ngojnë, tre faktikisht, edhe po vendosin për datat ku t'hymë këtë proces, është një që tjetë procesi pa ndalëshëm, dhe më thonë pa ditë zbrazda. Sot është e mundur, më thonë të këtë kuptime, dhe më thonë që t'jemi full kompletume dhe vazhdojmë. Unë përmendoj që të përgatiten këto, t'i marrim edhe qëto eventualisht edhe që të përgjigje, edhe me datën 15 në ora 9 të fillojnë intervistat. Do një mamë... Me një letë në ndorë, në përsesion, kështashtë të ajtë, me një letë në ndorë është e ajtë, me një letë në ndorë është e ajtë, me një letë në ndorë është e prante, po, në veç kështu të apojmë. Nuk ka shansë të bëjmë. Këtë fjallë të duhet me fillu se përryshe na shkojmë në pjesën ku nuk mundu më mund njërë. Se im në ligjën për budgetë dhe në elementet tjera që ta deputet kanë qenë të angazhumë. Që që sa ma shpej, është aqë pa mirë për gjithë. Ja, e së është verë. Në shumë të një tashmë, kemi pritë që të punim që 3-4 javë. Ideja një mëzajtë në ndurë të... Brandën, po fillojnë. Të ajtën. Të ajtën e Brandën. Të ajtën e Brandën. Nëse ka seancë, e partim të Brandën. Po. Kaqë, Brandën fillojmë. Të ajtën fillojmë në ora 9. A të brezë s'po fillojnë a mërkurën.
Përkura, a e të përkura? Po, e kina, vetëm se e kina një komision... A, o, fajt, shtë të avokë e poezia, së më në në në... Kështë që të... A, pajtohëm e kështë, shte ejten, në ora nënë, nëse nuk ka seancë. Nëse ka seancë, në ora nënë të prendën. Po, sakt. Por, nëse s'ka seancë, vazhdo në dhe ejtja prendja. Si lajmërojmë sot, nëse dhe dim në ora një mlejta është seanca të ejten, nëse është seanca të ejten, kështë të vazhdojmë. Edhe të dy ditë punojmë, këto dy ditë punojmë ka dhe në ora 12, javën tjetër punojmë gjithë ditë. Jo, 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 E dhone më ndoj është në... E dhone për mu është të... Shputjen nuk ishtë doshë në posë shputje. Për shkak se... E që në kusur veta pa shkputje... Pa, i tash është obligim, bre, është obligim që kemi matë, nuk kemi zhjit e tjetë. Shputme dhe me fut ditë fa u zemë dhe mjetë ditëve të imperistimi, se përse ti... Jo, është rëzikon shumë objektivitetin, është të më ndojëm. Së më është... Do të varë, sa që jemi sëtë duka të shonur, sëpse kemi tërtu me bolë qëta. Ska shanca. Ja pilojnë a heqë. Të jetën prejnë të nështunën për 3 ditë, e lovej që 15 minuta. Krejshë në mikrë me 3 ditë? Që shmë ndërshmë. Jo, jo. Po, që shko kolë. Jo, po, djena s'po thamë në të djena. Po, vëdhe po të shkunë, po, s'po që që shumë. Ajte prejnë të hanë e marë. Ajte prejnë të dhe të shkunë, në pëse, më s'po po të shkunë. Sa të dina të sigur për punën e së hanësës, në momentin që unë e vendosim një shkërmi një një. O, kretar, sa kandidat gjenë ka 20 minuta, sa do e të gajtë? Dhe kështë një kalkulan administrata, dhe kështë vjenë, dhe kështë vjenë. Ok, sa të që një qimë? Kërësisën ju njëftoj me njëherë, që me ditë për me... Nëse ka të ejtë. Po, nëse ka të ejtë. Kur të që vendosë, të tashë të që janë? Jo të honën, janë dhe gjë të honën, e të arshme, është deri në 5, 5, 9 dhe deri në 5. A dhe këto janë deri në 3. Dhe një katër kompromisi ke, na ta 5 të 3 katër, 4 kompromisi. 3 kandidat 5 të 3 kompromisi. 5 të 3 kompromisi. 4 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 kompromisi. 4
Ja falem dig.